Të humbastësh në një labirint librash dhe të zhytësh në një univers historisht është një eksperiencë emocionuese. Të tillë e konsideron marrëdhënien me librin Hester Bumi, 15 vjeçarja nga Elbasani. Për vitesh Bumi ka një marrëdhënie të ngushtë me librat dhe duket që kjo marrëdhënie do të jetë te jetë e gjatë. Për Euronews Albania Hester tregon se kush ishte libri i parë që e bëri të mos ndalej më kurse lexuari. Libri që mbaj mendu, që ka qenë me të vërtetë piknisja, ka qenë Lamtomir Guacka ime e Viktor Canosinaj. Nuk e di pse ka lënë një shenjë aq të madhe në fëmijërin time, më ka pëlqyer jashtëmasë shumë. Dhe për atë libri u nisa të kërkoja për libra të tjerë që do të më jepin po atë ndjesinë. 15 vjeçaria librin e konsideron si një udhtim me çmim të lirë që hap mendjen dhe jep avantazhe të mëdha. Është si një udhtim për cilin ti nuk e nevojë të paguash, sepse mund të shkosh kudo, nuk e nevojë para plan. Dhe më bukur është se sa më shumë që ti lexon, aq më të lehtë e ke ti për gjetur dhe zgjidhjet e një çështje, aq më shumë të duket ty sikur ke jetuar me mira jetë, sikur ke mira eksperjenca. Bumi thotë se ka lexuar 300 libra deri më tani. Kan arritur tek 250 libra, që po them gjithë ata janë lexuar dhe jam dhe frekuentuese e të dyja bibliotekave, si ajo e Ramarës dhe ajo qendrorja, që po të bëjnë llogari rreth 300. Me qëllim përçimin e rëndësisë së leximit tek fëmijët në Elbasan, janë organizuar një sër aktivitetesh. Ku ka më bukur se sa të takohesh për një libër, të lexosh një libër me fëmijët e vegjël. Por është akoma më bukur kur fëmijëve u lexojnë prindrit e tyre. Dhe ne këtë duam të kultivojmë tek familjet tona, tek fëmijët e vegjël që të lexohet edhe në familje. Librat janë të shumtë.